Do të flasim tani për marrëveshjen e arritur në parim mes majorancës dhe Partisë Demokratike që drejtohet nga Sali Berisha. Demokratët kanë kërkuar ngritjen e dy komisioneve hetimore parlamentare ose më saktë shërën dakord për ngritjen e dy komisioneve që kanë të bëjnë me ndërhyrjet në sistemin TIMSS, por edhe me koncesionet në shëndetësi. Sot kishte një mbledhje të konferencës së kryetarëve, është shtyr pasi palët nuk kanë rënë dakord për objektin e hetimit që me sa duket kërkon ta përcaktojë Partia Socialiste dhe demokratët nuk kanë qenë dakord. Do të shohim në ditët në vijim se si do të kopësitet, le themi, kjo marrëveshje, por ne do ta diskutojmë në këto momente me Preç Zogaj, analist. Përshëndes dhe faleminderit që sërish me mua. Faleminderit. Atëherë ka dy grupe dhe kjo ndodhi që në fillim, në fakt që e shohin ndryshe këtë pakt marrëveshje. Një pjesë mendon që është një pazar i bërë mes Ramës dhe grupit të rithemelimit, një pjesë tjetër e shohin si domosdoshmëri që erdhi pas 5 muajsh bllokim të jetës parlamentare dhe një lloj presioni të bërë nga ndërkombëtarët, kështu që ishte natyrshëm që do vije në këtë pikë, por një pjesë tjetër mendon të kundërtën që mund të ketë një pazar mes palëve. Ju çfarë grupi i përkisni dhe pse? Nuk të mos i përkisni asnjërit. Unë jam në kostumin e analizit politik dhe përpiqem që ta shoh jo nga këndvështrimi një pale. Së pari duhet të themi që nuk kemi një marrëveshje që të analizojmë një marrëveshje, kemi një takim, kemi ndoshta negociata, mund të themi, apo bisedime, dhe kemi deklarata. Dialog e quajmë. Dialog shumë normal, është tani të komentojmë një dialog, komentojmë deklarata, nuk është një lloj si të komentosh një marrëveshje e cila ka tjetër format. Deri sot edhe kjo s'mendohej ndaj. Po, jo, pra për të kthyer tek pyetja e drejt për drejt që bëhet, unë në nivelin e tanishëm që është ky dialog, po e quaj, ky komunikim, e konsideroj pozitive. Pa, është asë është pazar, pasa kjo do shifet në vazhdim, se qëfar do kërkojnë, ku do synojnë, ku do fokusohen, a do kërkojnë gjëra që kanë interes publik, apo kanë gjëra që vinë kundërshtim interesin publik. Këto do të shohim në zhvillim e sipër. Për momentin, thjesht për faktin se ky takim ka sjell ose po sjell normalizimin e jetës parlamentare, kjo është pozitive. Dhe këtë e kanë kërkuar dhe ndërkombëtarët. Kanë kërkuar që të normalizohet jeta parlamentare, që do të thotë që grupi i deputetëve të rithemelimit të heqë dorë nga bllokimi i seancave parlamentare. Po, më shumë e shikoni një fryt të një presioni, pasoj të një presioni nga ndërkombëtarët kohë të fundi që mund ta ketë çuar Ramën të tërhiqet, apo dhe opozitën nga 8 komisione të pranoj vetëm 2, apo ka më shumë një marrëveshje se sa një presion ndërkombëtar, se deri tani nuk është se i kanë marrë shumë konsiderat ndërkombëtarët. Kërkesa e ndërkombëtarëve është bërë me kohë. Po. Politika shqiptare herët avon gjithmonë reagon ndaj kërkesave që bëjnë partnerët. Ajo ka një rol. Nga ana tjetër është edhe vetë qëndrimi i rithemelimit, që ka ngritur një kauzë artificiale, të cilën e ka shtyr, sa e ka shtyr, por do vinte momenti që pastaj të kërkon të dilte nga kjo spirale e artificialitetit, se ta themi troq, dhe më thëmë, këto kërkesat, gjoja blokimi parlamentit për komisionet hetimore, ajo ishte e sforcuar si levizje, prapa saj, unë gjithnjë e kam thënë, prapa këti qëndrimi, ishte rështimi në formën e gardit për në mbrojtjet e Sali Berishës. Por nuk donin të thoshin hapur, tani kanë fillu të thonë, edhe nxorën këtë komisioneve. Dhe vetë mënyra se si po e përfundon çështja e komisioneve tregon se kjo mund të kishte avancuar edhe pa qenë nevoja e një lëvizje obstruksioniste si kjo që ndërmorën për shumë muaj dhe që i ka kushtuar parlamentarizmin. Pse kanë pak si kompleks palët ta pranojnë këtë marrëveshje? Edi Rama tha që nuk është marrëveshje me non gratën, ne nuk kemi bërë asnjë marrëveshje, ne s'kemi ndryshuar asnjë qëndrim. Thjesht kemi kërkuar që këto komisionet jenë të bazuara sipas kornizës kushtetuese, kërkesa e tyre duhet të jetë e lishme,
Dhe nga ana tjetër, edhe Zoti Bardhi thot nuk është marrveshje, ka një lloj kompleksi. Se në fund fundit kesh një marrveshje sot. Me, jo, jo, nëse palët janë aty me vullnet të plot dhe pas një gjë. Ta themi edhe. Dakor, ta themi edhe një herë që ky lloj produkti që po reklamohet deri në këtë moment që po flasim ne, nuk përligj një shfryrjet me një hershme të situatës, nuk përligj atë që ka ndodhur për gjatë 3-4 muaj dhe obstruksionizmi, si që quaj unë. Sepse komisionet hetimore janë të detyrueshme për të pranuar. Në qoftë se mazhoranca nuk i pranon, opozita i drejtohet gjykatës kushtetuese, nuk i lutet kujt. Dhe vetë fakti që tulesh, ti lutesh mazhorancës nga lejo komisione hetimore, kjo është një nga vetvete, është një denaturim i vetë thelbit të komisionit hetimore, i cili është gjithmonë një instrument i opozitës për të shtruar kontrolin parlamentar. Nuk ka nevojë për lutje, po tjetë për lutje smerët kur nga një pikë panë. Sigurisht. Prandaj ajo është ndërtuar në formë të tillë që ajo në respektim të disa rregullave të shkruara ngrihet automatikisht. Kështu që për këto komisione ose duhet drejtohej gjykatës, por nuk kishte nevojë për lutje. Megjithatë unë e them edhe një herë që sa kohë që ky dialog zhbllokon ose normalizon jetën parlamentare, kjo është pozitive. Pastaj, për sa i përket komplekseve, unë mendoj që komplekse lidhen me retorikën që përdorin gjithmonë palët, që përdorin një retorik për publikun dhe jo një retorik që mbështetet në të vërtetën, rithemelimi duke dashur të afishohet si e vetë një opozitë kundër Ramës, ku në të vërtet gjarët dhe tjera që do vinë do të nxjerrin më shumë dritë se si qëndron e vërteta. Vetë Rama gjithashtu është i kompleksuar. Do vinë gjarje të reja? Mund vinë. Vetë Rama është i kompleksuar sepse djalli fren detaje, thot një shprehje e njohur, dhe duket se përtej këtyre detajeve të vogla që gjithë po habitin, dhe me që pëse duhet gjithë kjo zhurmë për ka gjë, ka gjëra më të mëdha për te i kësaj. Dhe kur themi djalli flen detaje, këtu kam parasysh dy nën komisione që thuhet se do ngrihen, dy nën komisione. Pa, një që ka të bëjë me dy nën komisione për reformat që kërkojnë shumicë të cilësuar. Pa e nominuar ato. Në që se njeni është reforma në zgjedhore, do të thotë që komisioni i ngritur do shkojë drejt dështimit, komisioni parlamentar për reformën zgjedhore ku opozita ka të drejtën e vetës e po dështon me sukses, aja fat po thyhet me sukses falë rithemelimit, i cili gjithë këto muaj këte ka bërë, në ka blokuar parlamentin. Edhe më përpara, le të jemi pak të drejtë, edhe më përpara nuk prodhoi asgjë. Dhe këtu tani për te lojrave politike me këto nën komisionet që tjetri s'dihet cili do jetë, opinioni publik, besoj mbar opinioni publik, do doj të di, do shkohet në zgjedhje me listat hapura apo jo. Do shkohet në zgjedhje me një korrigjim të sistemit elektoral që ka quar në zhvlerësimin e mirë votave të opozitës apo jo. Do votojnë shqiptarët jashtë Shqipërisë apo jo. Këto janë këtu fshihet djalli pak a shumë tek një marrëveshje për zgjedhjet. Për mendimin tim, sepse Rama nuk do që ta prek fare ligjin zgjedhor. Dhe kam përshtypjen që kjo i vjen për shtat dhe Berishës. Dhe këta janë lojtarët. Këto që kanë nxjerrë në skenë, këto janë, si më thënë, zëdhënësit e tyre, pa marrë se marrin përsipër për arsye të ndryshme për të dukur më shumë se sa zëdhënës. Dhe janë të dy protagonistët që kanë bërë edhe ndryshimin e kushtetutës dhe ligjit zgjedhor në vitin 2008, janë protagonistët e një ligji që ka bërë
pak a shumë një ligjit të vitit 2008, me cilën Shqipëria shkon sot e kësaj dite në zgjedhje, që ka pamundësuar që njerëzit qytetarët të njohin deputetët e tyre, të mund të votojnë deputetët e tyre. Ka pra kaq vite, i bie pak a shumë 16 vite, që shqiptarët nuk i njohin deputetët e tyre. Deputetët janë kompetence kryetarëve, domethënë kryetarëve që vendosin siç duan ata me listat mbyllura. Kjo ka denaturuar politikën në Shqipëri, i shkon për shtat Partisë Socialiste. Pra, kam frikë se kjo është, kështu që pyetjet këto janë. Dhe tjetra, për te reformës zgjedhore që duhet të shohim, unë shtrova pyetjet që bëjnë, të shi rithemelimi që i ka dalë Zot, reformës. I ka dalë Zot që ta shblokoje, tullet e të bëhet, ata i ka dalë Zot nga ana opozitës, duhet shprehet për këto, dhe shumë shpejt dhe dalë në dritë e vërtetë që për çfarë luftojnë ta, rithemelimi, lufton dhe është aty për të lënë fuqi sistemin aktual, i cili përveç të tjera... Po rithemelimi në fakt, po ta shosh, betejen për reformën zgjedhore ka bërë vetëm për postin e bashkëkryetarit. Donë të pa tjetër postin e bashkëkryetarit, nërko propozimet në fakt kanë ardhur nga... grupimi i bashës. Bashkëtari... Aty që ishte një çoroditje e madhe, se pas njërë nuk morën në... Duhet meremi me Febi. Nuk diskutuan. Reformën nuk ka pik vlerë se kush e drejton. Ajo ka qenë një kërkes në kuadrin e obstruksionizmit parlamentar. Ideja është që tashmë duket e lëshuar. Ta zem. E ka lëshuar... Febi është që kërkojmë. Një, Febi është opozita. Kërkon rotacionin e pushtetit, ka një pakt. Unë e kam atë tezën timit opozitës plurale, që s'ka një pakt për rotacionin, ku çdo vot të valorizohet, ku çdo subjekt politik që është opozitar, të qoj votat në thesin e madhë me disa gjepa, kam qytun, që ruan dhe diversitetin real të partive politike në opozit. Pra, kjo është pika e parë, që njerëzit duhet të din, kjo opozit, këto pjesë të opozitës, janë në një mendje që të gjenë rrugën për rotacionin e pushtetit, apo janë për të rinovuar rrogat e një 30-40 deputetve dhe kaqë, në duke njërë prapë në opozitë. Tjetra, për qa luftojnë, qa kërkojnë, qa kërkojnë nga reformën zgjedhore? Kërkojnë listët e hapur apo jo? Kjo është, ka shprehur gjykata kushtetuese për këtë, që ose kjo nuk reflektohet në zgjedhjet e ardhshme, janë rezervuar, është përket listave të hapura ka... Po janë të rezervuara për gjithçka, se duket qartë që në thel kemi të bëjmë me një negociat për të kapërcyer këtë situatë dhe në këmbim të çfarë përfiton rithemelimi nga kjo? Rithemelimi diçka do vetë përfituar. Jo, do shohim tani. Për momentin do shohim, nuk po nxitohem me fol. Nëse ata nuk kanë propozime për reformën zgjedhore, ata fati janë, kësaj duket si i shkruar sepse në 21 mars janë në lojën. S'ka dona fati. Është loja e vjetër e kastës politike plurale që themi Rama Berisha, ka qenë dhe meta me Tasdia është tani, që është për të ruajtur status quo-n dhe establishmentin, për ta lënë Shqipërinë kështu siç është tash 25 vjet. Këtë ne kemi, unë personalisht, ka me qindra herë që në shkrime, në prononcime, e them, qëse Shqipëria nuk del nga mengeneja e kastës politike plurale që bën teatrin e demokracisë. E keni pa teatrin e këtyre demokracisë. Ndërkohë që në tavolin shkëmbejnë para, licenca, leje, etjere, në këtu është bloku Shqipëria. Dhe lidhur me këte, pastaj, pjesa tjetër e detajet që ku flen djallë, si që tha shumë, ka të bëjmë një diversion si pas mendimit tim, por prapë dhe këtë të tashojmë që i bëhet drejtësisë re. Rama ka kohë që kërkon rrugë, kërkon mënyra për ta kastruar drejtësinë e re.
ose si e themi në gjuhën popullore për t'ja përdredh lozën. Dhe duket që tu e ka aleatin, gati. Berisha është haptazi kundër spakut, kundër drejtësisë re, ai spaku ka dalë hapur. Tani, kundërshtari i hapur me kundërshtarin e fshehtë mund gjejnë gjuhën, por nuk dia do të arrinë, se këtu pastaj do kenë përballë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës e lëshojnë dhe drejtsinë e re, atëherë këtu pastaj mund deri tani deri tani mes Ramës, Bashës dhe Berishës është parë gjithmonë më afër Basha dhe Basha është. Jo, po kush është para, atë kanë para ato, ajo është gënjeshtër. Po. Ajo është propaganda e Berishës. Opinionin publik kështu lexohet. Opinioni që ecën shumë mbas Beri Hajt ashtu, po ne jemi analist. Po. Ne kemi koqë e dimë. Po mund ta thuash mendimin, sa po ta mbaroj unë këtë për llogaritjen e vogël matematikore. Më thën Basha është parë më afër, ndërkohë një puthje apo afrim mes Ramës dhe Berishës duket totalisht e pamundur, por kemi një gazment bardhi në mes që duket se po e merr skenën e Partisë Demokratike ose opozitare për momentin. Ka kurban kjo marrëveshje? Kush janë viktimat e kësaj marrëveshje? Gazment viktimat e kësaj marrëveshje. Kush eliminohet me skema? Çfarë dimensionimi do të ketë opozita tani? Për momentin ne do shohim edhe një herë, unë shtrova disa pyetje. Ne sot kemi vetëm një Delja është loja Lulzim Basha, më drejt për drejt. Ora dali ose Sali Berisha. Ku është problemi tjetër, domethënë që çfarë kërkon kurbani i kësaj marrëveshje vetjet kusht tjetë nga aktorët, por frika ime është që kurbani i marrëveshjes janë zgjedhjet. Që është më shumë se sa një aktor a dy aktor dhe do tentohet edhe që kurbani marrëveshjes të jetë drejtësia e re kështu siç është nisur. Ajo do vazhdoje, po do vazhdoje me marsh tjetër, me një tjetër optik, tjetë ma konformiste, më jo kurajoze. Këto janë kurbanet, pra kurbanet janë dy shpresat e mëdha që ka populli shqiptar sot. Kurbanet eventuale. Për sa i përket aktorët politik që nuk janë pjesë e këtij skenari, ata duhet bëjnë betejën politike në terren, sepse në fund fundit votat nuk dalin kur nga kulisat e politikës, votat i ka publiku, i kanë qytetarët, i kanë zgjedhësi. Dhe kushdo që ka fuqi dhe ka kaos të drejtë, është i besueshëm, ai mund të thyej në pengesat që i vendos sistemi. Dhe zakonisht edhe në botë ka ndodhur që këto përpjekjet e partive të establishmentit dhe të grupeve politiko-mediatike të establishmentit për të ruajtur gjendjen janë kthyer në bumerang për ta, sepse vjen një moment që shpërthen establishmenti, shpërthen gjendja. Kështu që Basha nuk cënohet. Urdhëro Berisha. Jo, ajo është një... Përveç dy që janë thelbësore, që janë zgjedhjet e drejtësia e re. Është çështja se kush është në afër, shikoj se më gjë. Ajo është një ridimensionim të opozitës. Afër, larg, afër. Shikoj, këtu unë nuk duhet të hyj në këtë analizë. Unë vetë si preq. Po di pse, sepse mendina pak i kam konsideruar si opozitë. Për shkak se the që pak minuta më parë që lajme ngjarje të reja do vinë, i referoheshi çfarë? I referohem kësaj që do shikojmë çfarë janë këto dy nën komisionet. Se këtu këtu luhet gjithë loja. Enigma, intriga, po them. Do shikojmë çfarë janë. I pari është për reformën zgjedhore, sa thuhet. Do shikojmë çfarë kërkon kjo opozita që quhet veten të madhe. Gjësa ta kërkojnë të lejnë fuqi këtë sistem, ata të radhtojnë elektoratin. Sepse elektoratit do në rotacion. Nuk është kush interesuar në gjithë elektoratin opozitar që me marrë rogat dhe një 30 vjet aty për sëri edhe me nera hatë leadershipi i opozitës.
Do ishte ky një gabim historik i Partisë Demokratike, domethënë. Po s'është gabim historik, ajo është në atë linjë, është ka vite që është në atë linjë. Nuk është një gjë që po ndodh sot. Është ajo që ne themi, sistemi është i bllokuar nga kasta politike. Deri në këtë moment, Gazmend Bardhi, Sali Berisha kanë akuzuar Luiz Zimbashën se ishte ai që i realizonte votat e pamundura të Edi Ramës në ligjet të cilat kërkojnë 84. Dhe tani ju thoni që nëpërmjet dy komisioneve do ta bëjnë takë rol. Ajo është retorik. Është retorik për ndjekësit dhe për një fash trushplarësh që janë qarkullim gjithmonë në politikën shqiptare. Çfarë është pyetë i shitur të haja, i shitur të gjithë. Këto kanë qenë në opozit, kështu i kam konsideruar, kanë konflikte, por i kam konsideruar opozitar. Tani, që të bashkëpunojë opozita me qeverinë për reformën zgjedhore, kjo s'quhet tradhti. Dhe unë nuk e konsideroj gabuar që rithemelimi kërkon të integrohet në sistem. Po të ndodhë ajo që ju thonë, por unë po pres, po presim. Unë gjithnjë e vura kushtore. E vura kushtore. Qarë do kërkojnë këta? Gjëse këta s'kërkojnë asgjë në qoftë se. Nuk kërkojnë që e parët zbatohet vendimi gjykatës kushtetuese për hapin e listës. Të reflektohet në kodë vendimi për listat hapur. Të reflektohet në kodë vendimi për votën e shqiptarëve e diasporës. Nëse si kërkojnë këto dhe duan ta lënë siç është, atëherë kjo është tradhtia. Për momentin nuk them se ka ndodhur, po duket larg. Tani duket se jo ngushtohet pak rrethi kur shikon që vetë brenda rithemelimit ka kundërshti. Nuk e kanë pranuar të gjithë këtë pakt, pavarësisht se është ende në parim. Saliani ka deklaruar që nuk përfituam asgjë dhe është një lëvizje e gabuar. Do sjell kjo sipas jush përçarje të rithemelimit nëse le të themi materializohet e gjithë skenari ashtu siç folëm deri tani? Duket qartë se aty ka reagime sepse jo të gjithë janë brenda lojës që bëhet në kulisa, ta themi kështu. Edhe politika ka kulisa, sigurisht. Ka aty njerëz që i kanë marrë gjërat kështu siç janë thënë, i kanë besuar ashtu siç janë thënë. Pa shkuar me tej dhe pa u thelluar në atë që e tham pak më parë që djalli flen në detaje. Dhe dangadar kur dalin dritë këto detajet, atëherë do ketë reagimi, por a do ketë përçarje apo jo, atje unë nuk mund ta di, sepse në përgjithësi shumë prej deputetëve aty janë të motivuar nga një interes i tyre, domethënë që t'i japin mundësi vetës që të mund të rizgjidhen dhe e kanë parë si më të mundshme të rizgjidhen të grupi i rithemelimit. Nuk kanë parë shumë principe dhe ka gjasa që në funksion të këti qëllimi edhe reagimet të jenë deri në këtë nivel që ç'o po bëhet, pse s'na tregoni, po mos shkojnë më tej. Nga ana tjetër, aty vendimet i merr Berisha. Nëse s'ka asnjë mundësi tjetër. Edhe kjo marrëveshje ka pasur bekimin e tij. Po s'ka se si, Gazmend Bardhi është një deputet, tani e kanë zgjedhur në kryetar, ai nuk mund të veprojnë pa miratimin e kryetarit partisë demokratike, themelimit. Aja është Berisha. Shumë që kjo është shumë e qartë. Gjithë shka që bëhet aty është me bekimin, me miratimin, me vullnetin e Berishës. Bardhi përpiqet ta fshehë Berishën, aja është një gjë pa kuptim, pa sens, edhe është s'është asë drejtë. Se s'mund të fshehë është një gjë që s'është i fshehur. Në elektorat si e përshikoni ndikimin e kësaj marrëveshje, sepse kam përshtypjen se një ndër frikrat jo, edhe pse jo artikuluar shumë drejt për drejt, e disa prej deputetve apo antarëve të rithemelimit, ishte kjo, që do lexohet si pazar në elektorat. Gjithë beteja deri tani është bërë për të rifituar besimin e tyre, që mezi nuk e di a kanë rifituar, po kanë rikonstruktuar diçka. Duhet jemi qartë në këtë pikë, se ata i kanë mësu vetë ndjekësit e tyre që çdo bashkëpunim me kundërshtarin quhet pazar apo me qeverinë. Dhe ata do paguajnë gjithmonë për këtë, sepse ja lidhin kam vetës duke i paraqitur si pazar një gjë që s'është pazar. Pra, e përsëris, që
Rithemelimi, Partia Demokratike Zyrtare, Partia Ilirmetes, parti tjera, të punojnë, të bashkëpunojnë me qeverinë për reforma që kërkojnë më shumë se shumicë thjesht dhe që janë në interes publik, siç ka ndodhur me reformën e drejtësi, kjo nuk është pazar. Pra që t'ulen, nuk është pazar. Dhe po e them që janë ul, nuk është pazar. Që janë ul për të normalizuar jetën parlamentare është pozitive. Për te i kësaj tani, pa qartësit ku dalin, ku lindin, qëfar kërkesa shkan këto, qëfar reforme, qëfar do kërkojnë këto nga reforma zgjedhore, unë kam thënë disa herë në prononcimet e mia që opozita do të dalë me 20 për reformën zgjedhore. Pra, të kenë një mendim të unifikuar, qoftë në qo se përfajtësohen vetëm nga Rithemelimi, s'ka problem. Po të përfajtësohen nga Partia Demokratike Zyrtare, s'ka problem. Nga dyja bashkë, aq më mirë. Po ama kërkesat tjenë unike. Hapja listave, votat diasporës, reformatimi i hartës elektorale, barazia votës, që të mos zgjidhet, si që po thonë për ditë tani, me 10-12.000 vota në një mblorë dhe me 23.000 vota, vota është e barabartë në gjithë teritorin e vendit dhe element tjerë që janë domosdoshëm për garancinë e votës dhe eliminimin mundësisht maksimal të shitblerjes votës. Kjo është të hymë të konkretja. Përsa i përket parimorës që t'ulemi, le t'ulemi, s'ka një gjithë keqin, në qosë se i len sistemin kështu si qështë, atëherë kjo është mesazhi që elektorati është tradhtuar. Dhe këtu pastaj ka të drejt, elektorati apo kanë të drejt djekësi që thonë pëse e bënë gjithë të, për me lënë si qishtë, s'kishim nevojë me argju asko. Dhe për te i kësaj, pastaj, është kjo e diversionit në ndaj drejtësis, unë për fatë keqë, vërej se po profilohet një përbetimi madhë, për të zvogluar Amerikën e madhë në Shqipërinë e vogël. Dhe kjo është tragjik, është e kopshme. Për të bërë që kjo Amerika e madhë këtu në Shqipëri duke të rëndom, nuk jetë së fjala, ngecë, gjdo gjë që ndërmerë. Nuk jetë së fjala, apo bëhet pjesë të disa gjëreve? Jo, pjesë, ata është, nuk jam gati për këta analizë si është bërë pjesë, pa ata për shemëll kanë vunë si prioritet politikës jashtme të tyre antikorupcionin, luftën kundër korupcionit, që ndrojnë prapa drejtësisë re, prapa spaku. Disa si ka qenë shumë e debatueshme që në kryet herës, që në mënyrën si u bë vettingu, që në mënyrën si u ngritën institucionet e drejtësisë, vion tani të ketë shumë debate, shpeshere dhe fakte të dukshme, debate mbi standardet me cilat meren punohet, hetohet, meren vendimet, nuk e di, dhe kjo që thoni ju, në dorë të Amerikës nuk do ndodhte, sepse Amerika e ka këtë fuqi. Jo, Amerika është Amerika SBA-ja, pra sa ka bërë SPAK-u deri tani, dhe si është bërë SPAK-u, është roli SBA-s. Pa SBA-n ata nuk do kishin avancuar. Dhe kemi pas rastin përpara se sa ditë më parë, na qen ka kaq e thjeshtë, sa u bë ka domethënë pjesë e një marrëveshje politike dhe merr dikush në dorë. Kam përshtypjen se SBA-t në këtë rast matematikisht bëhen pjesë. Jo, ne do lexojmë se si do shkojë, se unë shikoj këtë që sa Rama e tentoi, po kërkon rrugë disa herë që të mund të vendosë, domethënë të gjejë rrugën që politika e parlamenti, po politika të qëndrojë mbi drejtësinë. Dëmën që t'i kompleksoj ata, dëmën që t'a kontrolloje, bëj amendamente që i fusin u Irakis, janë një mori gjërës që në kërkim. Deri tani e SBA-ja pas SPAK-ut, që t'a kap drejtësi në Rama, Berisha, Meta kanë qenë gjithmonë d'akord, sepse do t'jesh i marrë mos me kuptu, sepse kapja drejtësisë Shqipëri për definicion do t'thot që e kap kryeministri me qëllim që të mos funksionojnë sferat e larta, nuk e kap një ndërsy kundështarit. Ky është kuptimi i kapjes. Dhe në qëse filloj me veprun sferat e larta, këto janë alarmuar tani, gjithë. Edhe do përpiqen që ti kompleksojnë, unë them nuk ja arrin, por përpjeken
Kam frikë se do e bëjnë. Do shikojmë nën komisionin numër 2. Cili është objekti i nën komisionin numër 2? Do da shojmë edhe pse ne përsaktuam mënyrë komplet hipotetike. E fundit, Pasha në këtë situatë, jam shumë kurioze për këtë pjesë, mund ta përdorë si një moment për të ngritur, forcuar, rritur partinë që ka sot në dorë, apo vërtet doli nga skena siç mendojnë disa? Shiko, të mos jesh në tryezën që duke si kur duan të ndërtojnë këta, se edhe kjo s'është e qartë, si e i përjashtuar. Bile mund t'jesh edhe inderuar. Pa. Mos marrësh, mos jesh pjesë një tryeze që kërkon të ruaj e statu kuon dhe establishmentin 25 vjeçar, kjo është edhe medalje mund të quhet. Pastaj po, medalje pse se Rama deri tani bashën njihte dhe tani në marrëveshje nuk e tret. Jo, ajo është legjendë retorikës. Pse e njihte se nuk e kemi pa këtë, s'kemi pa ne gjë. Basha ka qenë më konstruktiv kaq. Thjesht kanë qenë, thjesht ata kanë dashur me bë opozitë në parlament. Ky bën opozitë normale, ë? Duke munguar. Po duke munguar, sepse parlamenti nuk është lejuar për gjithë. Si do shkojnë këto tani? Ata s'kan lejuar mazhërancën me bë parlament, jo do bëjnë këta që ishin pakic. Do shkonin këta me u përplas me kolegët e tyre, ai s'ka sens. Por se ka një apati apo se si do apati? Jo, se si do ta shfrytëzoj Basha për mendimin tim. Duke pasur si do ecë, minimalisht Basha përfiton besimin se alarmi që ka dhënë me kohë kundër trekëndshit Bermudës nuk ka qenë retorik. Është i vërtetë dhe pra ka gjasa që pala rithemelimit bashkë me qeverinë ta ushqejnë këtë përcaktim të bashës. Të trekëndshit e Bermudës. Dhe në qoftë se Basha është i aftë ta shfrytëzoj momentin, kjo mund t'i kthehet në favor. Por si? Duke dalë në arenë, duke bërë betejë, nuk ka ndodhur një herë që ndonjë politikan në Shqipëri të ketë sukses me kaq shumë kundërshtar, duke mos u përballur ditë për ditë, jo një herë në hënë, si thonë. Kështu që ka shansin që se arrin të shfizohet dhe në që se do të bëjë betej, betej të fort, balore, e ka në favor. Êshtë i aftë Basha të bëjë këtë betej të fort, balore? Ka e shikoni pas, si njeri unë që mund të bëjë këtë gjë? Ka pas momente që ka demonstruar aftësi, ka pas periudha, ka pas periudha që Basha ka tregu se është, a e ka stil tjetër, nuk ka retorikën në fjalëve të rënda, që nuk e ndryshon. Jo, nuk e penalizon njëri për këtë, po. Ka pas. Mungesa e prezencës së tij është ajo që stili edhe imponohet në elektorat. Unë mendoj që Basha e ka kapacitetin për ta bërë. A don? Kjo është në varet të ti. Të këtë të sa bëjun juve, a don të bëj Basha këtë? Unë them që Basha tani në këto zhvillime që po ndodhin dhe pritet ndodhin, që se këta do... Rikonfirmohet teoria e të Bermudës? Jo vetëm kaq, për në që se këta nuk do kërkojnë asgjë nga reformën ndrysie, do t'i bashkohen Ramës në atë përpjekjen që ai ka për t'ja përdredh lozën drejtësisë re, dhe me thënë, ai i akuzon për para gjithë publiku, se publiku mbështet spakun. Sepse një pjesë e publiku kujtojnë se dhe Rama është me spakun. Kur ta marrin vesh, se kanë fillu me e marrë vesh, dhe do ta marrin vesh. Spaku kam bështetin e simpatizantëve të Ramës? Po, partia socialiste e Ramës, nga që ata ecin me idenë që partia jo në ka bë atë, ata e mështesin, po kur ta marrin vesh që shefi tyre ka qëndrimin i ka të tjera, do ndryshoj gjendja, por njerëzit presin produktin e spaku. Njerëzit presin që ligjit veproj në sferat e larta. Njerëzit shqiptarët presin që askush mos e shohë ma vetën mbi ligjin. Të filloj sundimi i
ligjin mbi gjithë, askush mbi ligjin, jo la lua se moa, jo ligji jam unë, që ka dominuar gjithë këto vite. Kështu që elektorati është, është i vëmendshëm nga politika, nga pazaret dhe nga kulisat, zakonisht fitojnë 100 vetë. Zgjedhësit nuk fitojnë gjë vetëm se nga e drejta. Qytetarët fitojnë vetëm se nga e drejta, nuk fitojnë gjë nga pazaret dhe kulisat. Kështu që ky është momenti që duhet kap në varësi të asaj që do ndodhë. Edhe i herë, po duhet pritur gjithmonë. Duhet të keq kuptohen se ulën asnjë të keqe s'ka. Asnjë të keqe. Nuk quhet pazar. Se ulën. Se bien dakord me bëj jetë normale në parlament, shumë mirë. Asnjë të keqe s'ka. Shohim çfarë do kërkojnë. Ktu është mbetet për të parë. Është gjithmonë kënaqësi. Faleminderit për bisedën.